Disa objekte banimi në Pejpru në një bosi kosovar të drogës në Evropë ishin ca kjetuze policor të ejtën. Prenz Dobroshi u arrestua në nëntor në Shqipëri me që kërkohi edhe nga Interpoli. 59 vjeçari që dëshuohet për trafikim me narkotik edhe në vendet e bashkimit evropian, pritet të ekstradohet në Gjermani brenda vitit. Është arrestuar në datën 22 nëntor në Tiranë. Lajmi në fakt është pajtur sekret në atë periudhë nga ana e policisë së Tiranës, madje edhe masa e sigurisë që është dhënë në gjykat me efekt ekstradimi pra 40 ditë, është mbajtur po ashtu në një situatë të tillë. Ndonë se operacioni është zhvilluar në heshtje policisë së Shqipërisë, thuhet se i kanë ndihmuar shumë edhe policia e Kosovës. Duket se informacionet kanë qenë nga ana e homologëve kosovar për lokalizimin e tij në kryeqytet. Tashmë pritet që në vijim ai të shfrytëzojë të gjitha hapësirat që jep ligji brenda Shqipërisë për të penguar ekstradimin e tij në drejtim të Gjermanisë, por referuar të shkuarës duket se Shqipëria mund të ketë pra një lejim të ekstradimit duke padur parasysh edhe veprat penale për të cilat ai akuzohet. Në fakt, historia kriminale e Prinz Dobroshit kishte filluar qysh më herët. Në vitin 1988, si 24 vjeçar, kishte migruar nga Peja në Gjermani, duke nisur kështu biznesin e kazinove për t'u arrestuar vetëm 5 vjet më vonë për trafikim droge. Më pastaj, në vitin 1994, dënua me 14 vjet burgim në Norvegji. Gjatë vajtjes së dënimit u arratis dhe si pas medjave atje bëri operacion plastik i cili nuk i shërbeu shumë e qenë se u kap sërish dhe pas përfundimit të dënimit në vitin 2005 u sol sërish në Kosovë.